Dhe ai që ka kontribuar më tepër në këtë krenari dhe në ngritjen e flamurit shqiptar është padyshim Erkan Qerimaj, i cili kemi kënaqësinë që ta kemi këtu kampionatin, kampionin kuqezi në studion e A2CNN. Në fakt, diçka që pritej, pasi bashkë kemi qenë në kontakte të vazhdueshme edhe para garës, kishte shumë besim se do ta merrja atë medaljen dhe ja arrite. Sa e vështirë ishte. Është e vërtetë dhe në intervistën që unë kam dhënë përpara kampionatit evropian, ne kam shprehur që synoi zonën e medaljeve. Është bërë një punë shumë e madhe dhe një stërvitje, një regjim gjatë gjithë kohës për të arritur tek treshja e Europës duke marrë medaljen e argjendit, baraz me kampionin e botës dhe kampionin e Europës. Vetëm diferenca ishte që ngritja u realizua përpara dhe rregulluar. Është ndryshuar në fakt ky rregull për gjithë ata që nuk e dinë, edhe pse ju ngrihet të njëjtën pesh, 155 kg. Po. Në fund ishte ai fituesi pasi. Po, sepse vetëm kush e realizon përpara, sepse ai që realizon i dyti ka mundësi që të lëvizë me peshat, por unë mendova që të luftoj për atë pesh, sepse kështu ishte strategjia e garës dhe jam shumë i kënaqur që arritja të marrë medaljen e argjendit dhe për vedi, për familjen, për kushërinjt, për gjitha ato njerëz që suportojnë dhe mbështesin ngritjen e flamurit dhe që janë pranë nesh, sepse ne, une si kampion, kam shumë njerëz që me motivojnë dhe që me japin forcë për të mbajtur kaq gjatë, mërë 22 vite, në nivel europian dhe botëror, në treshën e Europës dhe të botës.